Në evidencën e fundit shëndetësor ka edhe persona të vdekur të cilët kanë sigurim shëndetësor aktiv dhe në emër të cilëve janë të siguruar edhe anëtar tjerë të familjes. Kështu tha sot drejtori i Fondit Shëndetësor Sasho Klekovski. Arsyeja për këtë problem sipas tij qëndron në drejtorinë për udhëheqjen e librave A, me cila nuk i dorëzon me kohë të dhënat për të vdekurit në Fondin Shëndetësor. Aktualisht njoftoi se në RMV ka 1.836.667 persona të siguruar, nga të cilët 470.774 persona ose çdo i katërti, 25% janë persona që nuk kanë të ardhura. Ai hedh poshtë tezat se kategoritë të caktuara qytetarësh mbeten pa kujdes shëndetësor. Maqedonia përkufizohet si shtet social dhe sipas ligjit për siguri shëndetësore ekzistojnë disa baza për sigurimin e detyrueshëm shëndetësor, gjë që vën sistemin gjithëpërfshirës dhe socialisht përgjegjës. Sigurimi shëndetësor ofrohet edhe për njerëzit që nuk fitojnë të ardhura dhe nuk mund të sigurohen në asnjë bazë tjetër, me kostot e sigurimit të tyre të mbuluara nga shteti përmes një programit në Ministrinë e Shëndetësisë. Drejtori Klekovski bëri me dije se po punojnë në 3 reforma të sigurimit shëndetësor. Në fazë finale është përgatitja e një zgjedhje të re ligjore nga ana e Ministrisë së Politikës Sociale, Demografisë dhe Rinisë, me pjesëmarrje aktive të Fundit të Sigurimit Shëndetësor. Me këtë zgjedhje ligjore do të përfshihen personat që punojnë në forma fleksibile në angazhim. Qeveria, Fondi dhe UNICEF-i, shtoja i po analizojnë mundësitë për sigurim shëndetësor të pavarur të personave të mitur deri në 18 vjet.